Fallship Show. Doar trăgit e al maximum. Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show Fallship. Mirëmbrëma, guten Abend, gjithë dhe mirëmbrëma gjithë shqiptarëve anë mbanë botës. Mirëmbrëma shqiptarët e mi të dashur të Kosovës, shqiptarët e mi të dashur të Luginës, Preshevës, Medveçës, Bujanosit, shqiptarët e mi të dashur të Maqedonisë Veriore, shqiptarët e mi të dashur të Shqipërisë dhe të Malit Zi dhe të gjitha treva ku të qeni. Shqiptarët e mi të dashur diasporës, ju përshëndesim nga shtëpia më madhe dhe më e bukur që ka diaspora shqiptare. Shtëpia vetme, emisioni i parë dhe i vetëm nga diaspora shqiptare në midis Zvicrës. Show i parë, që quhet Show Fol Shqip. Nuk jemi mësuar me bigave, rallë dashë me nis direkt fjalimin, por e kemi DJ-n shumë profesional në këtë pikë dhe na lëshoni muzikë për shqiptarët kudo që janë. Sonde do kemi një emision shumë interesant, një emision shumë të mirë, do flasim pak për shëndetësinë jashtëspitalore, ëh? Pra shëndetësi jashtëspitalore, a keni dëgjuar ndonjëherë apo jo? Unë dëgjona nuk i marr vesh. Sonde kam marr personin e duhur për të na folur çfarë është mjekësia dhe shëndetësia jashtëspitalit. Të shtëpia, pra me të mjeku, me të shëru edhe më nëjtë të shtëpia jote. Ta shohim pastaj kur të na vi zotëria këtu dhe të na tregojë të gjitha sepse ka bërë një zgjidhje të mirë. Në fakt shpiteksi e kom një gjuhë si shpreje, e kom një gjuhë si biznes, por se si funksionën 100% unë nuk e di. Pra ne edhe sot kemi marrë një personazh interesant dhe të duhur për të na folur për këtë temë, por do kemi edhe një eksperte për historinë ose veshjet kombëtare shqiptare, për traditat shqiptare. Po, eksperte, ndoshta nuk po i them, por po i them një adhetare hulumtuese, e cila i ka të gjitha veshjet të krahinave shqiptare. Dhe i posedon sot dhe knërsi më të madhe nuk ka se sa me në ardhë sot veshjet e krahinave tona, veshjet tradicionale shqiptare, të cilat do na i sjelli pastaj zonja Flora Balaj. Marash, përpara se të fillojmë të emision, dua të falenderojmë sponsorët tanë, të cilët janë pjesë e Fallship Show, duke i falendëruar nga zemra ata dhe gjithë ata të tjerë që duan të bashkëpunojnë me Fallship Show. Gjithmonë Kif Jarani e nxjerr pop-upin poshtë me numër telefoni, mund të na kontaktoni vetëm në WhatsApp. Please, vetëm në WhatsApp, në numër kështu mos na thresni se ndoshta nuk jemi në zyrë çdo ditë të javës, por në WhatsApp mund të na shkruani dhe ne mund t'ju marrim telefon ose mund t'ju kthejmë përgjigje. Vazhdojmë. Faleminderit shumë Dakon Investment Batzi Towers Ferizaj. Das Unternehmen Dakon Investment baut den prestigeträchtigen Geschäfts- und Wohnkomplex, die beiden Hochhäuser Batzi Towers, im Zentrum der Stadt Ferizaj. Die Wohnungen in den Batzi Towers sind die richtige Wahl und der richtige Ort für alle, die ein modernes und familiäres Leben führen möchten. Faleminderit shumë Dakon Investment. Shumë faleminderit Dakon Investment, kullat e Batzit, të gjithë Ferizajlit, të gjithë Ana Morava, Karadoku, gjithë që ajo pjesa që anaj maton kanë mundësi me ble banesën shumë të mirë në dy kullat binjake në mes Ferizajs, Batzi Towers, kullat e Batzit. Me pronar zotëri Nazmi Viqa, realisht një biznes i mirë, i shëndosh dhe i sigurt. Bleni banesën tuaj tashi sepse është vonë ma sandej, janë kërkesat shumë të mëdha, njerëzit duan të jenë pjesë e këtij kompleksi, njerëzit duan të jenë dhe të sigurt, realisht është një siguri jashtëzakonisht e madhe, një asistencë e madhe, një siguri, kur them për siguri, flasim edhe për në rast larg qofsh gjithmonë, fatkesie natyrore, si tërmeti, deri në 9 ballë, dy kullat e Batzit e përballojnë dhe nuk ka problem dhe rrezik. Ju ftoj ta bleni banesën tuaj në Batzi Towers mes Ferizajt, dy kullat binjake. Ja ku e keni vizit kartën mes ekranit. Uop! Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Der Baukomplex Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Ka njerëz që përveç banesës duan dhe vill për të pushuar vikendeve, duan një vill luksoze në fshatin turistik Makresh ose në kompleksin më të mirë Anesi në Gjilan ku villën e keni edhe me pishinë edhe pa pishinë, sipas kërkesës tuaj, e keni edhe me 7 hektarë tokë dhe realisht villa me standarde zvicrane. Kështu që Valon Ramushi, faleminderit shumë për këtë kompleks të ndërtuar gjigant dhe faleminderit shumë që na ke mundësuar të jemi
së bashku në këtë fshat turistik. Ja ku a keni vizit kartën, juftoj gjithve për ta blerë vilën tuaj në Makresh. Gjilan, hop! Faleminderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur. Faleminderit shumë Berisha Group. Të gjithë katunarët që dojnë më bëhet qytetar, si puna ime. Të gjithë katunarët si puna ime që kanë dëshirë të bëhen qytetar, i ftoj që të blejnë banesën e tyre në kompleksin Park Residence Berisha Group në Prishtinën e Re, në Kodrën ku është shikon gjithë qytetin. E shikon lindjen dhe perëndimin e diellit, kështu që më mirë se sa në këtë vend, Berisha Group ka ndërtuar një qytet të tërë, nëse shikoni këtu edhe në spot edhe në foto e keni realisht një investim gigant me standarde të larta, mund ta bleni banesën tuaj, dyqanin tuaj edhe me para kështu si i thonë asaj cash, por edhe përmes bankës ua jep mundësinë që ta paguani me këste. Kështu që ju ftoj të jeni pjesë e këtij kompleksi në Prishtinë, kompleksi më i mirë Berisha Group, vizitkartën, numrin ja ku i keni. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, di eksperten për hartransplantacionen in Prishtina und in Shkup. Faleminderit shumë. E, realisht kemi thonë çdo javë, du ta themi përsëri që kur të blesh një banesë, një villë, kur të blesh gjitha këto ndërtesa, të bien flokët prej stresi, prej lodhjes, edhe tash i kemi po zgjidhin, valla. Kur të bien flokët, ne t'i mbjellim flokët në Ozone Hair Clinic. Në Ozone Hair Clinic, më mirë se askund tjetër. Mjekët më të mirë që i ka Stambolli të ardhur në Prishtinë pa efekte anësore, pa dhimbje, mbjellni flokët tuaj në Ozone. Ja. Sistemi shëndetësor në Zvicër pa shqiptar nuk besoj që kish funksionu. A është e vërtet kjo? A ki vrejt? A sa mirë ke fol. Ej, kena do mjek shqiptar në Zvicër që na bojnë krenar, realisht. Shumë. Sistemi tamam e ke thonë shumë mirë, marrë shëndetësor në Zvicër, pak ta mjek që janë qindra. Edhe jo vetë mjek, edhe infirmier, edhe zdi kur jam konë për herë të fundit i kun me një klinik, apo spital, ose dikun tjetër që nuk kum pas kontakt me shqiptar. Edhe që që bojnë punën shumë profesional, jam shumë krenar. Shumë. Shumë. Shumë vërtet. Edhe unë disa herë që më ka rastisur për të shkuar, domethënë gjen edhe ato motrat emocionale janë shqiptare, edhe mjekët janë shqiptar, edhe si për shembull Omer Xhemajli që na bën krenar, Florim Cuculli që na bën krenar, miku im mentor Bilali Loçki që na bën krenar, Agrona Brashi dhe shumë mjekët e tjerë në Zvicër që mos harroj pediatria Emine Gashaj në spital, pediatre, Emine Gashaj në spital. Edhe psikolog, edhe shqiptar që hulumtojnë në Bernë, Tauland Muka për shembull. Tauland Muka që na bën krenar pa karakteri shumë. Artemisa Gogollari, që edhe ajo mirret me psikologji. Absolutisht, kemi shumë, na falin qoftë se kemi përmendë gjithë emrat, por realisht kemi shumë mjek shqiptar që ndihemi krenar. Por flasim në spitale. Spitalen. Tashi është diçka tjetër Marash. Në qovë se flasim jashtë spitalit, e ke pa njëherë që priton me shku në spital për shembull? Po. E? Ndodhë që dështë a ke nevojë me shku në spital, të kapë në i tension, në i farë dhimje, në i gjo, në i lukët, në i bark, në i bubrek, në i ku dijon, rrrr, edhe, tu me shku në spitali, po pritoj bre se më bojnë një kësi, më fuzin atje, më kapin mojnë 3 orë, 5 orë me prit. Ose se njën vetin mirë. Po, për gjësi se njën vetin mirë. Edhe, luksi moj mama shbro, thu të shpia, shtë shtri, është në divan, elëshoni Netflix, edhe e thira të bozin, e thu, hane pak të shpia, hane pak të shpia, thu të mama një modje tensioni, shtypi, i diçka i niksion, se ashtë të mlejmë dikon. Edhe vjen, a i zotëria të shpia, a është më mirë të shpia, të spitalit ashtë? Gjithmonë më mirë të shpia. Gjithmonë më mirë të shpia. Ma pak stres. Okej, çfarë është shpiteksi? Shpiteksi është një shërbim jashtë spitalor. Unë nuk di shumë për shpiteksin. Sot kam nderin ta kemi personazh për ta pyetur rreth shpiteksit, sepse posedon një shpiteks dhe vetin në Bajron, shpiteks Bajron, i cili pronar është zotri Nijat Bajrami, nga Kërçova e Maqedonisë Veriore, i cili jeton prej shumë viteve në Zvicër, por edhe në Tetovë. Jo, domethënë, i lindur në Kërçov, të jetuar në Tetov, shumë vite në emigrim në Zvicër. Duam të flasim pak për shpiteksin, si është shërbimi të shtëpia, është më mirë të shtëpia apo të spitali? E ftojmë me Duart Rokitje dhe me Big Up, Nijat Bajrami! Mirë se erdhën Foqip Show. Mirë se u gjeta në shtëpinë e diasporës, kënaqësitë në plan jush. Faleminderit Nijat, kënaqësi edhe ne që të kemi sot në Foqip Show. Nijat,
Po, fillojmë kështu tash. Një prezantim të shkurtër përpara se unë mundova me u prezantu pak a shumë, por ndoshta vetë prezanton veten më mirë, vëlla, se mos kam gabu diçka. Jo, ti ceke disa gjëra, unë jam Nijat Bajrami, i lindur në fshatin Ngreshnicë, në Kërçov, në Macedoninë e Veriut. Shkollimin fillore kam kryer në fshatin Ngreshnicë, kushe shkollimin e mesëm për teknik medicinal e kam vazhduar në Tetov, edhe ku kam ngel dhe jetoj atje. Ke ngel dhe jeton në Tetov? Po. A më mirë në Tetov a në Kërçov? Shiqo, vendindja ku ke lind nuk harrohet, mirë po edhe në Tetov e kam marrë atë vendimin e duhur, mendoj se është një çasje pozitive. Është pozitive, po. Por prapë se prapë më mirë në Kërçov, thua ti. Po, atje i ke ma shumë të afërmit, familjen, babën, prindit. Se du me ditë pak Tetov a Kërçov, se kjo shoku im e kam një shok prej Tetov e ma lidon Tetovën. E komi tjetër prej Kërçove thot s'ka si Kërçova, tash s'e di kush është më mirë, Kërçova apo Tetova, këtë duhet ditë. Të dyja janë të mira. Të dyja janë të mira. Absolutisht, bukur shumë. Çdo qytet e ka bukurinë e vet. Bukurinë e vet, kënaqësinë e vet. Në Kërçov shkojmë në vendindje, kush është Tetov jetoj edhe kënaqem në vendindje. Bravo. Çfarë është Spitexi në jap? Është arsyeja që të kam ftuar sot në Fullship Show për të na treguar çfarë është një Spitex. Po, në Zvicër e kemi sistemin në dikush është në spital edhe mbasi operohet në përmes DRG-ve, spitali e ka të domosdoshëm ta kryej vetëm shërbimin gjatë operimit. Kështu që pacienti në fjalë duhet të shkojë në shtëpi. Në gjuhën gjermane, Spitex do me thonë kujdes jo jashtë spitalor, që i thonë gjermanisht shpital ekstern e plige, për atë arsye edhe Spitex shkurtesa. Shërbimet e Spitexit, pikëspare ta tregoj rrjedhin se si ka ardhur deri te formimi i Spitexit tim Bajron në vitin 2012. Unë kam punuar në shumë institucione për të moshuar edhe në spitalin e kantonit Cilikut, kështu që mora vendimin të krijoj diçka për t'u ofruar njerëzve në shtëpi të cilët janë të handikepuar, mirë po edhe të tri, që mbasi që janë në spital të vinë të ta kenë kujdesin në shtëpinë e vetë. Si të erdhi ideja me pra të ke punuar në spital për para? Po, në shumë spitale edhe kam menaxhuar shtëpi për të moshuar. Që ke menaxhuar shtëpi për të moshuar, pra jo të ndën? Jo time, jo. Pra, Bajron Spitex është i joti momentalisht? Jemi, jo është. Tani, ku lindi ideja me elon punën, menaxhimit në spital, edhe me hap Spitexin tëndë, pra i ndikuar nga ankesat apo dëshirat e pacientëve, apo si lindi kjo ideja? Ideja lindi për atë arsye se shumë pacientë cilët vishin në institucionet për momentin e fundit jetës, ankoheshin se ekziston edhe Spitexi shtetëror i cili është me ligj në Zvicër që çdo banor i Zvicrës ka drejt për kujdes jashtë spitalor. Mirë po një pacient një kohë më tha se te unë në shtëpi kanë ardhur mbi 40 personel për të kujdesur për mua. Edhe unë mora vendimin që të ofroj diçka që është në kundërshtim me atë që personi i cili i duhet kujdes në shtëpi të ketë më pak personal, do thotë të ketë 3-4 veta edhe që do të përfitoj besimin në Spitex. Do më thanë, këto shërbime i pagun sigurimi shëndetësor këtu në Zvicër? Po, sigurimi bazë i mbulon gjithë shërbimet e Spitexit, do më thanë, po të fjalë përveç bathje, dhënje ushqimit, menaxhimin e medikamenteve, bëhet fjalë për mobilitetit, bëhet fjalë për dikush kush ka plak për mbylljen e plakëve, kështu që në vend që të kryhet shërbimi në spital, ne e kryem në shtëpi. Do të thënë, me dash dikush me përdor ose me përfitu prej këtyre shërbimeve, vetëm unë mi u kontaktu juve, tani mu lidh me sigurimin shëndetësor edhe... Sistemi për me u lajmëru në Spitex është shumë i thjeshtë. Pikë pari, ne jemi në ndër mjekët. Altini e përmendi për para mjekët. Mjekët janë urdhëzimi kryesor të cilit na ofrojnë neve klientë. Spitali na informon se pacientin fjalë del prej spitali. Kështu që ne marrim vendimin dhe shkojmë në spital, kryem një sqarim se çfarë ndihme i duhet personit në fjalë në shtëpi kur shkojnë. Aty përcaktojnë çfarë medikacioni, çfarë kujdesi i duhet,
Edhe kështu që pacienti kur del prej spitali është i ka kredit të gatshme, do thot medikamentet i ka në shtëpi, nëse ka plak, materialet të cilët duhet për mbulesën e plagëve e organizojnë prej përpara. Pra, me pak fjalë, është një bashkëpunim mes shpitalit dhe spitalit apo jo? Gjithsesi. Është një bashkëpunim. Kjo është pika e parë, mirë po. Tani pyetet dëshira e pacientit, më në spital apo në shpitek, në shtëpi apo ku është? Pyetet dëshira, shiqo, spitali vendos që pacienti të shkojë në shtëpi. A vendos spitali? Spitali vendos, do të thotë pacienti. Mbas 3 ditëve marrim dikush e bën operacion në zonën qore, edhe shkon mbas 3 ditëve kryet operacionin në spital dhe shkon në shtëpi. Bukur. Deri të rim këmbja i duhet ndihmë. Po. Spitali na thirr neve, kjo metoda e parë. Spitali na thirr neve, thotë kështu e kemi një pacient i cili në të ardhmen do të shkojë në shtëpi, edhe në sistem elektronik edhe shkojmë ne bëjmë një sqarim se çfarë kujdesi i duhet pacientit në fjalë, edhe aty nis procesi. Kjo pika e parë. Pika e dytë është ka dikush edhe i ka ta fërmit e ka nanën, babën, të cilët të ne shqiptarët është obligim moral të kujdesemi për prindët tonë. A pra, kjo funksionon edhe privat, jo veç për me spital. Jo, funksionon edhe privat, ka mundësi çdo njëri, çdo banori cili ofron kujdes në shtëpi për prindët e vetë, edhe suni mbulojnë vetë ose i duhet ndihmë prej shpiteksit. Kështu që na thirr neve, bëjmë një sqarim në shtëpi, edhe formojmë planin se çfarë kujdesi i duhet personit fjalë. Do të thonë ai duhet për vesh mbathje, ai duhet për t'u la, ai duhet për t'i prerë thajet, ai duhet, do të thonë, të gjithë aktivitetet e jetës të përditshme ne i ofrojmë në shtëpi. Edhe këto shërbime paguhen nga sigurimi shëndetësor. Do të thonë sigurimi i bazë. Këtë firmë, kur e ki hapë edhe në cilët kantone punoni sot, sa punëtori ki, jam unishme në tërgu pak për? Firmën e kemi hapë në vitin 2012, dhe shumë vite edhe kam qemi punësuar edhe firma ka qenë në Lëvizje, mirë po prej mujnë e gjasht, jam menageri vetëm në firmë, i kemi hapër 60 punëtorë dhe jemi të shtrirë në 7 kantone, në kantonin e Schaffhausës, Sangale, Zürich, Aargau, Baselland, Solothurn edhe Aargau. Shpitex Bajron? Shpitex Bajron, në 7 kantone. Ku jeni një atë Bajrami, ku je? Po vëllë shko, a ka metë një kanton po? A ka metë një kanton po? Po tash... Ka metë, ka edhe shumë kanton. Atëherë, supozojmë, për sëri jam mi fokusu me ditë, qëfar është kujdesi bazë? Pra, një pacient doli prej spitali, që e në shpi, si funksionon pastaj kujdesi ndaj ati pacienti? Po, varianta të cilin pacienti zgjedh neve të njët ja ofrojmë kujdesin, për shembull kujdesi bazë, do thotë çka ofron, do thotë në Zvicër kemi sigurimin shëndetësor bazik dhe plotësues. Do thonë Grundversicherung edhe Zusatzversicherung. Kujdesi bazë përfshin të gjithë si sigurimin shëndetësor që çana pranon neve, ça paguan. Për shembull vesh mbathje, mobilitetin, dhënia ushqimit, larje, veshja ose zhveshja, prerja e thojve, nëse nuk mundet personi në fjalë t'i kryej vetë, i duhet ndihma jonë, ose i duhet t'jemi pranë ti që t'i kryej shërbimet vetë. Dhe me thonë, ne jemi maksimum të fokusu që pacientin fjalë t'i kryej shërbimet sa më mirë vetë, mirë po në fillim gjatë rehabilitimit i duhet ndihma jonë. Por edhe transportin e keni me kujdesin bazë? Gjithsesi, dhe me thonë, ne ofrojmë prej spitali, pacientin nuk e lëm të organizojë diçka tjetër, po ne e marrim prej spitali e dërgojmë në shtëpi apo e dërgojmë nëse duhet të shkojnë te mjeku për kontroll ose duhet të shkojnë në një terapi, shpiteksi Bajron ja ofron mundësinë që të shkojë që mos organizojë. Në diskoteka keni më mëçu mua kur plakem unë. Unë s'po ndrej, po amo ka më të barak më shkon në diskoteka. Kur plakem, më çon në diskotekë. Në çështë ke dëshirë ta ofrojmë edhe atë mundësi që ti të shkojmë në diskotekë vetëm se nuk dia do të lënë ty të hysh aty në diskotekë se nuk është mosha e duhur. S'është mosha e duhur në atë kohë. A mundesh pak më na shpjegon detaje e shërbimet shtëpiak? Çfarë shërbime konkrete e ofron? Tash vjen shërbimi shumë njerëz që janë të hendikepuar nuk mund t'i kryen shërbime shtëpiak. Do të thonë larjet e hembe, përgatitjen e ushqimit, pastrimin e banesës,
Edhe këtu në këtë mënyrë, personeli jon ju ofron shërbime shtëpiake. Në të gjitha sferat, a blerjen e artikujve ushqimore, blerjen e medikamenteve, apo higjienën në banes, këto i mbulon shpiteksi i Bajronit. Pon. Këtu ka një veti që këtë nuk e pagun sigurimi bazë, po e pagun sigurimi plotësues. Kjo është ekstra. Ekstra, do me thonë nuk e kanë të gjithë pacientët të mundshme, ose e paguajnë vetë, që bëhet fjalë për 50 franga në orë, ose janë të siguruar edhe kështu vambulon sigurimi shtesë. A, për të më thonë, bësh si sigurim shtesë për këtë lojë shërbimi shtëpijak? Për shërbimin shtëpijak duhet të kesh sigurim shtesë. Okay. Punëtor të juj, a keni edhe shqiptar, a vetëm zëtëran apo të juj? I kemi gjermanistë të thonë multikulti, po. Prej gjithë nacionaliteteve, mirë po pjesa dërmuse janë shqiptarë. Ne kemi repartet edhe kantonet të ndarë, udhëheqjen e kujdesit e bën një shqiptare nga Preshova, kemi nga Kosova, kemi nga Macedonia, kështu që me të vërtet jemi prej gjithë trojeve shqiptare, mirë po edhe prej Zvicrë. A është për një mashtu që kemi thanë fillim që sistemi shëndetësor në Zvicrë nashtë nuk kishë funksionim pa gjatë të shqiptarë që punojnë? Me vend, jo vetëm shqiptarë, po me të vërtet pa minë... Pjesa dërmuese e motrave medicinale dhe në shëndetësi që punojnë janë persona të cilët vijnë prej vendeve tjera. Një numër i madh është shqiptar. Shumë vërtet, ha? Shumë. Pacientët e juaj, a keni edhe shqiptar apo shumica? I kemi të gjithë, mirë, po kemi edhe shumë shqiptar. Thua është mbi 100 pacienta të tonë janë shqiptar, të cilit ju duhet kujdes shtëpiak. Tash, nëse ka na fak dikush që i vjen një punëtore shqiptare për shembull, që i vjen me gatu, a din me qit pite apo bën pasulë atje të ushqime tradicionale? Funksionet janë të ndara në kujdes, në shpiteks. Do të thonë kemi kujdesin A, B dhe C. A bëhet fjalë për person të cili është i diplomuar, e ka kryer diplomën dhe është model medicinale me diplomë. Kështë shërbimi B, matja shtypjes gjakut, dhënja e medikamenteve, është ndihmësia e motrës medicinale, në gjermanisht i thomi FAG, ajo i ofron shërbimin e dytë B, dhe shërbimi në C është shërbimet që janë të cilit për veshmbathje, për larje, aty kryen ndihmësia e motrës medicinale. Kujdesi psikologjik? Si e trajton shpiteksi Bajron kujdesin psikologjik? Çfarë shërbimi kanë këtij? Shumë persona të cilët kanë nevojë, se ne e shohim se sot jeta është shumë ndërlikume, shumë angazhimi, stresi, edhe shumë pacient kanë nevojë edhe për kujdes psikologjik. Këtu bëhet administrimi i medikacioneve, motivimi i pacientit të cili të integrohet në jetën e përditshme. Shumë personat që të vuajnë në mënyrë psikologjike nuk e kanë aftësinë vete që të marrin ndërmarrje vetë. Unë e shembull, një shembull të thom, kur edhe besimi në rreth nuk është i sinqert, nuk është i plot. Kur i thynë dikush këmbën ose ka plak, shihet, a është i smun. Mirë po smunjët psikologjike nuk shihen, kështu që duhet një rëndësi e veçantë për të krye, për me u jap ndihmën e duhur aty në personave të cilit kanë nevojë në këtë drejtim. Ju ndihmoni edhe familjeve të pacientëve, a është vërtet? Kjo është një pikë shumë e rëndësi që edhe shumë shqiptarë nuk janë të vetëdijshëm që kjo gjë është e mundshme. Për shembull, në qoftë se Altini kujdeset për prindit e vet. Edhe i duhet ndihmë, edhe Altini mund të paguhet prej neve për atë punë të cilin ju ofron prindërit e vet. Sistemi për si e kryejm kujdesin nëpërmes të familjes, ne shkojmë në shtëpi, marr shembull Altinin, e bëjmë një sqarim te prindët e Altinit dhe çfarë ndihmë ju duhet aty. Edhe Altini shërbimet të grupës C që i përmendëm më parë, larje, shpërlarje, matje tensioni. Jo, matje tensioni. A, është ndihmësia. Gatim. Po, ose Altini e ka të kryme... Sanitaria, dhe më thonë, vetëm pastrimet edhe gatimet. Pasi, po, ndoshta, po, edhe ne ju ofrojmë Altinit një kontratë, ne e pagujmë Altinin 35 franga në orë, për shërbimet që kryem për kundë drejtë
prindeve vet. Ku se tjetrën bas, ne vim i krym shemo shërbimet medicinale që duhet. Po me ta fut me orën, me thonë, kam bodhe të orë shërbim, sa qa bëndi, që shumë kontrolën? Jo, kemi sistem elektronik që çdo gjë që bëhet do të dokumentohet, ne jemi të obligueshëm për kvalitetin e kujdesit që kryem, mirë po edhe për me ty kur vim bëjmë një sharim e caktojmë se sa orë takojnë. Qa duhet mëngjes, qa duhet në drek, qa duhet në bazdreke, ose qa duhet në mbrëmje. Pra, përveç shakastime, kjo funksionon edhe kështu. Prindrit mund t'i bësh shërbim edhe vetë, fëmija i vetë, vajza, apo djali, apo nusja, apo kudiun, dhe mund të paguhet. Jo mund të paguhet, po paguhet prej shpiteksit. Paguhet prej shpiteksit juaj. Prej shpiteksit juaj. Do me thonë, sistemi shkon kështu. Ne Altinin e punsojmë të ne, i ofrojmë një kontrat, dhe Altini ka ko, mbrenda një viti, ta kryje një kurs për ndihmës të teknikum medicinal. Pra, grupin C. Grupin C. Pra, për të fituar grupin C, du ta mbarosh një kurs si familjar. Familjar. Dhe paguash duke ndaj të shtëpia, të i bësh shërbim nënës të onda apo babes tënë. Dhe me thonë, atë obligimin moral që e ke kundër prindve, ne të ofrojmë mundësi edhe t'japim paguen për shërbimin që kryem kundër prindve ty. Jo vetëm kundër prindve tu, po edhe të afrim e tu që i keti. Bukur. A mundesh me na spjegu pak se çka është, çka janë shërbimet paliativ edhe qysh dallohen me shërbimet e tjera? Pacientët të cilit vuajnë nga një smundje kronike dhe nuk kanë shpresë më për shërim, dhe me thonë ata gjinden në fazën përfundimtare të jetës. Dhe këtu e në fuqi kujdesi paliativ. Në kujdesin paliativ është me rëndësi që pacienti mos ketë dhimbje, tjetë menagjimi, do me thonë, infuzioni, terapia, qështë që i takton, dhe ne, si Shpiteks Bajron, i ofrojmë pacientit i cilje në mënyrë paliative, i ofrojmë një krevet spitalor, e bojmë planin për kujdesin në shtëpi. Do me thonë, që personin fjalë deri momentin e fundit jetës së vete, tjetë në shtëpi me menagjimin e Shpiteksit tonë. Shërbimi shtesë, çfarë shërbimi shtesë në gjitha këto shërbime që i bëni? Pak i përmenda më përpara, do të thonë në shërbimin shtesë janë ata shembull se çfarë ofron më tepër se sa çam takon mua. Do të thonë kemi një rast shembull pacienti, neve sigurimi shëndetësor na paguon që pacienti 3 orë. Do të thonë gjatë ditës. Mirë, po pacienti i duhet edhe dikush tjetër pranë tij, se sonin vetë. Se djali është në punë, ose edhe ne i ofrojmë shërbim shtesë, do të thotë përveç bazës që i takon, e kemi edhe shërbimin shtesë. Kompensimi pa fuqisë, çfarë do të thotë? E tash, dalim në një temë tjetër, do me thonë në Zvicër e kemi sistemin, çdo njëri prej nesh merë kur dhe në penzion, kemi AFA ose IFA. Edhe shumë vetë nuk janë vetëdijshëm se kujt i takon çfarë. Në qoftë se një personi merr kujdes shtëpiak, ka të drejtë me liç në komunë të kërkojë bëj lutje për kompenzim të pafuqisë. Këtu bëhet fjalë, për shembull, prindët e Altinit kanë punuar 65 vjet, edhe tash ju duhet kujdes shtëpiak, në qoftë se marrin afër 1 vjet kujdes, atëherë kanë drejt për kompenzimin shtesë. Kemi dy raste, dhe me thonë, sistemi i parë është që pikës pare i vjen në gjermanishtë të tonë Ergänzungsleistungen. Ergänzungsleistungen i takojnë çdo banori i cili ka pasuri deri 100.000 franga ose i martum 200.000 franga. Edhe i marim të ardhurat të cilët hynë, dhe thotë një personi cili është i penzionuar i merë 1.700 franga penzion. Edhe me atë sumë bjetoj në Zvicër, fitimin që e merë edhe argjimin që i ka, komuna i aplotëson me Ergänzungsleistungen, dhe tonë me rrogën shtesë. A ju nimoni ju pacienteve mi bo këto aplikime për mi marë? Gjithësësi, është detyre jona që ne të undihmojmë, edhe t'i sqarojmë, edhe qëllimi është ma shumë hasim në problematikën se në përgjësit e ne mendohet pasuria, kër i përmenda ata, do të kesh për Ergänzungsleistungen, për përfitimin shtesë, do të kesh një pasuri 100.000 franga që se je i vetëmuar, ose 200.000 që se je
i martuar. Çfarë ka kjo pasuria në këtë pikë? Pasuria ka lidhje se nëse i kalon mbi 200.000 franga, do të thonë nuk takon ergjencën kësaj. Përpara do ta përdorin pasurinë. Edhe mas andaj ke drejt për të më marr përfitimin shtesë. Po stili kanë vëllai. Po. Edhe është sistemi shumë i mirë se nuk njihet vetëm pasuria. Po, s'ka lidhje ajë smura shëndeti pikë parë. Ktu ka lidhje pasuria pikë parë, pagesa pikë parë, pastaj vjen shëndeti. Po, çfarë për pagesën? Domethënë pagesa shtetit në Zvicër kemi një obligim, shteti të ofron gjithçka, mirëpo gjermanisht i thomi duash Holdpflicht. Po, po, po. Nuk servohet e gatshme. Mhm. Edhe ti duhet më shku më marr ose më bëj. Kështu që ne njerëzit i këshillojmë se si ti marrin shembull Ergänzung Leistung. Pra, kanë mundësi më. Kanë mundësi në qoftë se nuk kanë pasuri ndër 200.000 franga. Po. Ktu bëhet fjalë për pasuri të tundur dhe të patundur. Se shumë vetë mendojnë 100.000 franga ndër jastik, jo. Po. Bëhet fjalë edhe pasurinë që e kanë në vendlindje. Shtëpia është edhe ajo pasuri. Po nëse ndodh që i ka për shembull 100.000 franga pasuri, po i ka në Kërçov. Nuk luan rol, ne jemi të dëmtuar. Si funksionon tash? Pa. Komuna ja merr pasurinë atje ja shet apo si shkon kjo punë? Kur e mbushim tatimin e kundër drejt komunës, ne do të deklarojmë pasurinë tonë. Do të thotë në faqen e 4 e deklarimit të tatimit aty thotë se ku keni pasuri, jo vetëm në Kërçov ose në Kosovë ose në Maqedoni, po në gjithë botën. Edhe aty duhet ta deklarosh shumën çka ke. Nëse ke një shtëpi, shembull, i ka vlerën 50.000 euro, duhet ta deklarosh se ajo është pasuria jote. Kështu që vjen, nëse ti i kalon 200.000 franga si çift, edhe i je i pensionuar, domethënë aty përpara do të harxojmë pasurinë. Pastaj kompenson komuna. Vjen kompenzimi i Ergänzung Leistung. Bukur. Ata që se kanë pasurinë dhe i kompenson komuna. Komuna pastaj ua kompenson gratis, pra duke mos ja u kërkuar prapë ose diçka tjetër apo në komunë trashëgimtarëve për shembull. Jo, bëhet një aplikim, edhe tek kur bëhet aplikimi ke të drejtë. Nuk mund të shtemull unë kam marrë shërbime një vit përpara ose sonja kum dal me të ardhurat e mia, edhe lutja aplikimi bëhet në komunë në atë moment që ty nuk mjaftojnë të ardhurat. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, çdo person në Zvicër që merr ndihmë ose invaliditore mbi 6 muaj ka drejt të kërkojë gjermanisht i thon Hilflosen Entschädigung. Kjo nuk varet prej pasurisë. Do të thon çdo banor se çfarë hindekipimi ka, janë tre grupe e lehtë, e mesme dhe e rëndë, caktohet se çdo banor i cili merr shërbime prej një për kujdesje ka drejt për me marr përfitime të pafuqisë. Ku ne ja kishe rekomanduar më shku me një shtëpi për të moshuarit, Altersheim. Ku ne ja kishe rekomanduar më mirë me najt në shtëpinë vet. Un jam pak thom edhe pse kam qenë në menaxhim të institucioneve për të moshuar. Unë kisha preferuar që çdo prind e meriton deri në minutën e fundit jetës së tij të rinë në shtëpi. Si aksha komandu kërkujt. Kjo është obligim moral edhe fetar, do të thonë gjithçka që kemi arrit sot në jetë, edhe që kemi së bashku, edhe që jemi mirë dhe që kemi jetën më mirë se gjenerata e përparme, sot ajo gjenerat na është që ju duhet ndihmë. Kështu që ta kemi sot kemi mundësi, domethënë, të bëjmë ti përballojmë të sinergjitë e përbashkëta, domethënë, të marrim shpiteksin, t'i ofrojmë tjetë pacientin fjalë në shtëpi. Edhe unë kisha rekomanduar të çdo pacient pa marr parasysh prej diagnozës që ka mundësi të jetojë në shtëpi. Absolutisht. Kjo është e mundshme. Mesazh shumë i mirë ky, edhe unë kam dhënë një mesazh më përpara anjat që duke përjashtuar rastet specifike që realisht s'kanë mundësi fare, dhe më thonë, fare për në i rast, kush e di, mos më kujdes për prindin, por ata që e qojnë prindin në Altersheim, me e qu prindin vetëm për pikë qefit se du privatësin time, me nejt me burin time, apo me grun time, në shpi, për mua as janë burra ato, as nuk janë gra ato. Ja. Sepse një plak ka nevoj
për fëmin, për vajzën, për nipin, për mbesën, një lloj sikur një fëmijë i vogël që ka nevojë për nonën e vet. Një pikë kjo është një pikë e din ndonjëherë e marrim ne sipër, unë marr një pacient i cili ka demencë. Dhe ai don me vërtet një kujdesje të madhe. Mirë po me Shpiteksin Bajron ekziston mundësia që ne të gjejmë një rrugë dalje përbashkët. Cëllën kohë e ofrojmë ne kujdesin, cëllën kohë e ndërmerr familja. Kështu që mesazhi yt e kam pa dhe më ka lënë përshtypje, edhe unë kam të njëjtin mesazh që me të vërtet ajo gjenerate e cila na ka ofruar neve shumë gjëra që ti kemi sot, janë ata të cilit sot u duhet ndihmë. Po, e vërtet, pa. Definitivë. Do me thonë, unë kërë marë ma shëntime, 50 vjeçare, do me thonë, bas 30 vitve, do t'jesha në një, ose 20 viteve, në të njëtën mënyrë, në të njëtën metodë. Edhe, gjenerata e përpashme e ka pas jetën matë vështirë. Ata kanë pas një obligim kunder familjes e cila ka qenë në vendlindje. Njerë kanë pas obligim t'i brijen fëmijët në perëndim. Masënde janë kujdesur për ne, janë shkollohemi, të rregullohemi që të kemi një jetë mirë, e ne sot marrim vendimin e kam vënë këtë mesazh ja edhe ja po ta i them pasi u keq përdor ajo nona në pej, atëherë mund pigu truri ndoli jashtë kontrollit dhe dhashte mesazh të me të rrit baba dhe nona me të rrit, me të shkollu, me të ndru, me të i dhonë gjitha të mirat në jetë. Edhe në fund të me i thonë shko rrjetje vetëm, do më thonë për mua është jo respekt ndaj prindit, por është bo trend kote fundit një atë, është bo trend të shqiptarë, edhe po thonë duam privatësi, hajtë më mirë t'i lejmë vetëm atje edhe i vetëm. Me kujdes tjetër për këmë po... Privatësia mundesh edhe prindve t'i ofresh një banes për dhe tha për teja. Absolut, kom shiti bosh. Ska lidhë, ti mbaje privatësinu, në nuk thomë t'i esh në një banes 5 dhomë që t'i kesh, mirë po ofroj mundësi t'i në banesën e vete, ofroja kujdesin e duhur, edhe ti sot ke mundësi, thire Shpiteksin Bajron, të ndihmon në cilët... Në cilët dek të duhet në ndihma, kështu që ti bashkojmë sinergjit e duhura, edhe dhe mundësojmë generatës të cilët ju munduan për ne shumë, që të rinë në shpi. Po, plus edhe, sigurimi i përbun të gjitha. Po, edhe e marim atë pjesën financiare. Një pacient i cili është në një shtëpi ose azil për moshuar, paguan nga xhepi vet 8000 franga. Nga xhepi vet? Nga xhepi vet 8000 deri në 8500 franga. Në qoftë se ofron Shpiteks, ai paguan vetëm se 270 franga, vetëm se pacientën betajli, unë i thot, 7 franga 65. Varet prej kantonit, po kjo është në kantonin e Ciriku, shembull. Do të thonë, për 270 franga e dërgon prindin në një azil për të mashuar. Epse atë shumë, masi dalohen ka të shumë qmime, 8.000 frank me pagu, pëse atë shumë përshkojnë në Altersheim? Kemi shumë, jo vetëm në Altersheim, po edhe... Pse, gjemari... ke zbulu, ke rumtu, për qëfar syje? Shqo, njerë mos marveshja familjare, në që se janë shumë vlazër të inë të grua, kush dhe kujdeset për prindet, një pikë është. Një pikë është kur është dikush nuk i din informatat se mundet me Shpiteks me jetu mungesa i informatave të duhura, edhe marrin vendime dhe çojnë prindin për shkak se arsye se djali i nusja punojnë, edhe nuk kanë rrugë dalje, se nuk janë vetëdijshëm se Shpiteksi va mundson me i përbashku sinergjitë e duhura për të ofruar kujdes edhe ta lënë prindin në shtëpi. Edhe e treta, shumë kemi edhe shumë familje, e bojmë edhe atë përvojën, fëmijët janë largu, edhe këtu në Zvicër, nuk kanë kontakt me prindin, janë në një kanton tjetër, janë ftohur gjërat, edhe kështu që prindrit janë vetë në shtëpi, ata të cilit na drejtohen neve, ne bamundsojmë që të rinë të rinë fund, bashkëtash e kishëm një rast prej Maqedonie, të ishte malasi thona manet, lutem kujdesës të rinë deri në momentin e fundit, të jemi në shtëpinë, deri kur kam mbaruar jetë, kemi këshir, jemi me personelin tim, 24 orë kemi qenë aty prezent për kujdesin që kemi afru. Une e kemi qartë se une kësha thanë që çdo njëri të mundsoj prindit të jetë në shtëpi. Absolutisht, sepse jasë gjatë dhe jetën një farfarë. Po ajo, këna, si shumë gjëra, mi përpara, marashim ma përra shtoj pytjen,
kujdesin psiatrik, edhe në shumë gjëra psikologjike, ku vjen si thati një mbes, një nip, ja e pat kënaqësinë, e motivon për jetë, i vlerën e fëmijëve të cilët i ka arrit me mund, ja kthem prap prindit. Momentalisht, Shpitex Bayron, ka shumë pacient nën kontrol, pra këta 60 punëtorë, janë aktiv 100% në punë? 60 deri në 70 punëtorë nuk janë të gjithë 100%, në çështë i marrim punësimin, bëhet fjalë për 300% Vollzeitstellen, gjermanisht të thomi. Se shumë kemi edhe persona të cilit që më motra medicinale, që kanë fëmijë, edhe punojnë të ne. Dhe me thonë, fëmijën e shkojnë e qojnë në shkollë, prej në orës 8 deri në 11 janë të ne në punë, punësumë, edhe më sëndej prapë këthe në familje për me u kujdes për fëmijët e vetë. Kështu që për atë arsye është numri i lartë, mirë po përgjysmohet për nga përqindja që se të gjithë punojshin 100%. A është të vështirë një atë me mbajt këtë loj pune në Zvicër, duke e ditur që ndoshta mund të mungoj një staf, një personel, një motër medicionale, mund të mungoj apo diçka për t'i dhonë shërbimet. A ka vështërsi në tepik apo jo? Në përgjithësi, ekziston mundësia në Zvicër se kemi shumë mungesë të motrave medicinale. Në qoftë se ti sot kërkon punë si teknik medicinal, do të thotë motër medicinale, i ke 14.000, mbi 14.000 vende pune. Janë 14.000 vende pune bosh që mungon. Mirë po, çdo organizatë shëndetësore do të gjena strategjinë se si i merë personelin e duhur. Sa i përket kësaj çështje, unë personelin e duhur e kam edhe sistemi jem është nuk është që unë të përfitoj shumë tepër, mirë po që ta shpëndaj ata të ardhurat e punëtori, kështu që edhe nuk është edhe problemi për me pas. Ma problema është për motra me përvojë psikologjike, këta mungojnë masë tepër. E ku me pa një reportash në Tiran që ka shumë që e krynë shkollen për në këtë drejtim edhe i bojnë trajnimet atje, mësojnë gjuhën gjermane edhe vinë këtu me punu tani në sistemin shëndetësor. Qëfar mendimi ki për këtë migrim të punëtorve të jashtit? Kur të këshilloj dikën në tjetër, unë e kam marrë rrugën e njëjtë, kupton, kanë ardhë në Zvicër, procesi shkon që në qoftë se unë do të isha më krenar, të isha në vendlindjen time, ta afroja këtë, mirë po tash prindet e tonë kanë mendu, kanë ndërtu shtëpi, edhe tash prap kanë ngel këtu. Shtu që kujdesi. Po të ndërpres, se kam si natyrë me ndërprej njëzit duke folë, më falë, kërkoj falje, por urdrat. Ne kemi hik, ne po bëjmë këtu, ne po punojmë këtu, ne gjitha standardet po i rrisim këtë vend, po vendet tona kush ka me na i rrit standardet, këtë po themo, valla, kush ka me na... Kush ka me rrit standardin e pleqve, se kemi pleqe edhe në vendet tona. Kemi babalar, nona, gjyshe, gjyshrin që jetojnë atjerë, shkretet edhe janë shumë më në halë dhe shumë më në kushtet vështira se saktët të Zvicrës. Pra ata kush do mendoj, si që po mendojnë të sot në këtë vend për këtu? Duhet të angazhomi që edhe në vendlindje të kryojmë këtë mundësi, dhe thotë këtë eksperiencë që kemi këtu për fitume, se nuk dua të gjikoj kërkend, edhe nuk dua, se dhe unë ku marrë në fillim, kujdesit e ne nuk e ka vlerën shumë të lartë. Ma shumë njerëzit i kanë shiqur në shtëpi. Këne me ndonë se motra medicinale do t'ja vetëm gjilpëra. Kjo nuk është e vërtet. Ne mësojmë për kujdesin, për veç mbathje, për t'ala pacientin, për të kujdes për pacientin, për atë arsye dhe kujdes. Ajo i përfshin të gjithë aktivitetet e jetës përditshme. E tash mendo kur zgjohesh më mëngjes, çfarë aktiviteti kryen ti vetë. Nëse je i handicapuar, ti duhet ndihmë. Këtë kryen motra medicinale. Sa i përket pyetjes tonë Marash, faleminderit një herë për pyetjen. Me të vërtetë është kërkohen motra medicinale, për ata se jo vetëm në Zvicër, në Gjermani, në gjithë Evropën është mungesë e motra medicinale, edhe funksioni në Zvicër është që personat e tjallë duhet të kenë pikës pari një test gjermanisht B2 të kryer, bëhet aplikimi në Bern dhe deri atëherë merret vendimi për diplomën. Deri sa e merë diplomën, pa më e marë diplomën, nuk mundesh t'i japish
shërbime. Po mos kërkoni, këtë pikë mos kërkoni, na lëni atë trinë atje. Jo, ti lajm atje. Lëna atje, lutem mos më nxjerrni mjek prej vendeve tona se mur vend film, mur mori fund vendi un pastaj në jat. Jo ndijova një herë eksel në Kosovë, Spitex ose kujdesja spitalor, edhe kishte me të vërtet ofronte shërbimin me të njëjtat me të njëjtat gjëra, vetëm se që te ne në Kosovë, po. Okay. Vetëm se që mungon këtu në Zvicër paguan sigurimin shëndetësor. Ne vetëm na paguan pacient, atë që është privat. Mi po prapë se prapë, më mirë që është që ekziston, se ne kur ndërtojmë një shtëpi e thirrim gjithmonë majstorin që duhet. Po shërbime shtesë edhe këtu privat po i paguash. Po, më nuk kanë shumë. Ë? Këtu përballohen. Përballohen, atë. Përballohen. Mirë, po kujdesi nuk kemi të vetëdijshëm, para mendo altin ti sot je zgjuar më mëngjes. Edhe duhet ndihmë për të zgjuar. Duhet ngresh në krevet. Duhet në tulesh në karrocë. Duhet të çojnë të hash mëngjesin. Është më vërtet, është diçka me kumulu orën ditore, do thotë bëhet fjalë për 3-4 deri në 5 orë kujdes ditor. Qëse je i hënë ti ke pu. Në Kërçov, ka kështu shpiti, ka filluar akoma ndaj funksioni ti apo jo? Jo. Akoma. Jo, kemi edhe aq shumë. A ke menduar diçka me bëu për vendin tënd, për vendlinjen apo jo? Kam menduar. Ke menduar? Kemi menduar. E, po kjo është e mirë. E përpara shqiptar dashur, kush ka nevojë për Spitex Bajron, ja ku i keni kontaktet, gjitha mund t'i merrni dhe të shërbeni në shtëpinë tuaj. Brenda shtëpisë mund t'i shërbeni personit që ka nevojë për shërbim nga Spitexi. Pse ja ke ngjitur emrin Bajron? Kur e kam krijuar me një shoqe zvicrane, do thon mbi emri jem Bajrami edhe Rondo, prandaj Ron Bajron. Ah, Bajrami, Rondo, Bajron e ke, po e ke po bashkë. Kështu që mas ndaj i kam marrë akcionet, i kam blej kretet. I ke blej kretet akcionet. Kretet akcionet i kam është Spitexi. Tani shoqën e ke marrë ti klient, e pacientë më duket. Pas ka ratë liga sa që ja ke blej akcionet. A keni mesaj për kretet ata që kanë dëshirë me ndjek këtë drejtimin e njajtë, si ti? Po, qëllimi im kryesor është se dita ditës qëllën çdo ditë Spitexa të ri, qëllimi im që ne mos shkojmë si konkurent mes veti, po të bashkojmë sinergjitë e duhura edhe të ofrojmë njerëzve kujdesin të cilin ju takon. Kjo është një pikë me rëndësi. Unë asnjë nuk i shoh Spitexit tjera si konkurentët e mi, po i shoh si bashkëpunëtor, se ku mundemi të bashkëpunojmë së bashku. Nëse një motër medicinale të unë është mundet të kryjnë shërbimet të hanët martë në mërkurën, a i shqeti i mërë të jetën premëtën, kështu që... Mesajë i mëj mirë që kam vitru një herë. Ne ti bashkojmë punës së bashku edhe ti ofrojmë njerëzve të cilit janë në nevoj, kujdesin të cilit ju duhet. Bravo, bravo. Mesajë shumë i duhur. Realisht, hera parë që pojnë një gjeket mesajë. Ty bo konkurencës thiri me bashkëpunun, kurse ne kemi zanëkon me thonë, unë jam më i mirë dhe pikë, më shkote ajtë tjetëri. Ja. Po nejse, shumë mesaj e mirë. Një atë, unë pata shumë dëshirë me ditë pak për Spitexin, si funksionon, dhe qëfar janë shërbimet, po besoj që shumë shqiptarë tashmë e din dhe e kanë parasysh se qëfar do të thotë për të quar prindin dikun largë vetës, dhe qëfar do të thotë për të shërbyrë prindit afër vetës. Dhe duke e parë me sy të tu që as nuk të rafet, as nuk të keshtrajtohet, as nuk të maldretohet, por merë shërbimin që ka nevojë dhe jeton më gjatë pranë gjirit familjarë. Kështu e konceptoj unë. Edhe një pikë nuk e përmenda, ne ofrojmë edhe mundësin që pacientët cilët kanë nevojë organizojnë transportin të rinë shtëpi. Do me thonë që se një prind, donë edhe është i hendikepuar, e qojnë deri në shtëpi, tash në Kosovë, dasë Maqedoni. A, e qojnë prej këtu? Prej këtu, po. Prej këtu e qojnë në Kosovë, po. Maqedoni adhin. Po. Ej, mos u nalni, prej Zvicre, në Maqedoni, dhe në Kosovë, ku keni dëshirë, Spitex Bajron, një uavë mund zeson me uavë që u prindin në qofë se ka nevoj për këtë loj shërbimi. Faleminderit shumë, Njat. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë respekt, urojmë shumë suksese, faleminderit që ishe pjesë e Full Ship Show. Faleminderit. Faleminderit shumë, respekt.